Policia shtetit bën me dije se është kapur në Belgjik 30 vjeçarin nga Shkodra Mark Preka, I cili ishte shpallur në kërkim ndërkombëtar nga autoritetet shqiptare. Ai është kapur pas bashkëpunimit me Interpol Brukselin. Ndaj 30 vjeçarit, gjykata e Shkodrës ka caktuar masën e sigurisë arrest në burg për veprat penale, prodhimi dhe mbajtja pa leje e armëve, armëve shpërthyese dhe municionit luftarak dhe prisha e qetësisë publike. Në muajin korrik të vitit të kaluar pas një konflikti me shtetasin AG, ai e ka kanosur atë në ambientet e një restoranti me armë zjarri Kalashnikov. Ndërhyrja me njëhershme e shërbimeve të komisariatit të policisë Vaujdes ka parandaluar për shkallëzimin e konfliktit midis këtyre dy shtetasve. Gjatë ndjekjes nga policia, Mark Preka ka hellur armën e zjarrit dhe është larguar. Në vim të veprimeve procedurale për këtë rast, nisi procedimi në gjendje të lirë për katër shtetas për veprën penale moskallëzimi I krimit. Të gjithë banuës në fshatin Barbulush pasi kanë tentuar të fshehin armën e zjarrit që mbante shtetasi Mark Preka. Materialet procedurale janë referuar në prokurorin pranë gjykatës së shkallës së parë të juridiksionit të përgjithshëm Shkodër për veprimet e mëtejshme.